Po për me dalë prej kësaj situatë, edhe për me pas një marveshe të mirë fillë, gjithmonë duhet bashkëpunimi i dy palëve, edhe angazhimi i dy, jo i vetëm një mësaj, në këtë rast i qeverisë. Në vazhdimësi kemë kërku prej juve, ju kryjnë e punën e ju, lena neve si menaxhment edhe si bërd edhe si qeveri të kryjnë e pjesën tonë. E obligimi juve është me vazhdu me punën, me të lashët edhe me sfidat cëllat i kena. Po pe këtyjnë e sfida, pe këtyjnë e të lasheve, dalëm dhe njerë për tonë, vetëm me punë, angazhem edhe qasë e serioze, jo ndryshe. Jo ndryshe. Unë nuk e për e këta se nuk u bo kja, nuk në shënë kërkon. Nuk në shënë kërkon. Na se cili jemi familjar, se cili ka njerë kjena të lashe në familje. Dhe nëse njane për njerë e ngullë në kamë, veç ishtë të se në njëshë zbatë, me siguri s'ka me shku kërkon. S'ka me në shku kërkon e sutat. Dikosh do të me gjithë një mes edhe me studje. Mirë. Do të me ekzekutu pagat na hinam punë. Apo dhe me talon infuzion, edhe me t'i qelë sytë. Apo dhe me talon infuzion, me t'i qelë sytë, apo dhe me t'a gjithë t'i lasin e me shëru t'i momës në pas të lasin. Jo, t'i po mirë e the. E tash, nëse jem të e thonë mirë, atër lem të përmë të këtë. Do t'e dyrashme, po s'poku një premtim. Një premtim, që di, që di, da për i në punë sot. Dhe gjëmë. Se për në shqip një veç një eve pajtur. Jo po e të na, një dit humbje 30 mjerë, jo 50 mjerë, një dit humbje kushtan. Atëherë nda po ka gjithë pinzir shumë prej, gjithë pinzirë. Sko në ujë për, edhe në fund fundit, edhe hish më s'pinzirë, është më obligimi qeverisë. A e dini ju po? Kërkesa jam, edhe një herë, për mos me zgjatë ma teve. Këthen ju punës, vazhdojna me angazhime tona, u krymë a vetë. Me punu, qysh kena punu dheri me sëtë? Qysh kena punu? Dhe gjëmë, o e kuptaj edhe një herë, e kuptaj edhe një herë gjendin cilën jena. Mos ti egzagerojna senet në papunësi. Jo kësha lutë për mirë do këte. Mos ti egzagerojna, unë e di situatën. Kure keni marrë në pakën, që ditë e ku marrë dhënë në pakën? Që ditë e ku marrë dhënë? E di që jena keqë. E di që jena keqë. Po nuk jemi qatë ekstrem që mos në mujtë në ashtë. Nuk jemi qatë ekstrem. Pasha që ta 3 mitë i këmë këshbija nuk hi pa rrëgë me ditë në mshelesër. Apo të më ju kallë dëmë drejtë. Te i në hi tonë bërë. E i e në derim të. Jetë rrëgë, ma ma titë në dërë një unë diku në rrëgë. Pa ma titë rrëgë në pasha që ta 3 mitë nuk hi në punë. Që tonë ekipi mirë. Ta, e doj me hi. Na nuk kina më kohë me pritë se përshet gjendin e njerëzve. Që kjo na ka rëndu si do otër. Na këna qitë prodhimin. Qito kapacitete i kjena, qita njerëz jena. Asë nuk mund më bëhë ma shumë, po asë nuk mundë me qitë ma shumë. Se s'keni pru investime.